Kush beson në Allahun dhe ditën e fundit, le të flas mirë ose le të hesht. Transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. O Allah, ruaje gjuhën tonë nga fjala që lëndon dhe heshtjen që padrejtëson. Na mëso të flasim me dashuri, të këshillojmë me mençuri dhe të heshtim me urtësi. Le të na ndryshoj fjala, le të jetë një mjet për paqe dhe jo për përçarje. Na jep forcë të përdorim gjuhën për të ngritur zemrat dhe jo për të ulur. Na e mëson që fjala jonë të jetë pasqyrë zemrës tonë të pastër.